ti këtë ditë brezit, edhe pse në rinovime sipër që nuk e kam bërë një gjë të tillë, po ne u ndeshëm me këto dhe kur ndeshi barabart me këto skuadra, po pjesa më e madhe kur i thua atyre, inshallah, me Italinë marrim një barazim vjen tur ta thosh një gjë të tillë sepse populli do të më fitu se s'bë. Po të rafësh Italinë i bie ti është kandidatë me fitu kampionatin evropian. Kështu që po për dalje pritet me Spanjën. Spanjën është një skuadër që ka kohë që bën diferencën dhe unë po shikoj që të gjithë skuadrat elitare që luajnë me skuadra më të dobta në thonjza, me ato skuadra që kërkojnë të mbrohen mirë dhe të luajnë me kundrasion, tranzicion, atëre vinë gradualisht dhe kanë si karakteristik presionin e ashpër agresiv dhe mbajtjen e topit për një kohë relativisht gjatë. Spanja nuk e panon që mos e ketë zotrimin e topit 70-30. Që do të thotë ka vështirësinë e vet në krahasim edhe me Italinë edhe me Kroacinë. Por ne me këtë moral që kemi tashti, sepse edhe morali bën veten, ka nevojë skuadrat përballet me kundërshtar nga më të fortët, pretendente kryesore për të marrë Europianin. Do dhe kjo qetësinë e vet. Ne një incident na ndodhi me hyrsen dhe ishte e vështirë situata për të rikuperuar, ajo përçohet ke gjithë skuadra. Apo jo, ju keni ndjekë këtë gjë. Patjetër. Kështu që me Spanjën, unë jam gjithmonë për ty me dinjitet, shpirtin e garës që nuk e vënë diskutim. Asnjë nga ne nuk do ta vënë diskutim shpirtin e garës, atje ku futet këmba letar tan fusin kokën, kjo është e vërtet, pavarësisht ajo instinkti që ndodhi hyrsajt, po me këtë duhet të shpjegoj që kemi, duhet ta dimë gjithë se është ndryshe kur e di gjithë populli, gjithë kombi që kemi përballë skuadër që pritet ta fitojë Europianin. Më jep një rezultat për Spanjën, për Spanjën. Një rezultat. Ne duhet të përballim me një kompaktësi, do të jemi shumë kompakt, jemi rrugulluar në fazë defensive në mënyrë shumë të shpejtë krahasim me ato që ndodhi me Italinë, sepse nuk mund të themi që luajmë mirë me Italinë, duke i pas mundësitë për të mirë. Se na lutën disa lojtarë, mbi gjysma e skuadrës nuk dha maksimumin e vetë. Edhe kjo shpjegohet më vonë me analiza e tjerë, po. Ne duhet të japim gjithë lojtarët në mënyrë që të bëjmë një, si mas me, unë nuk i gjithë të rezultatët, po. E qartë, barazim do... Mendonë që barazim... Barazim do bëja fest, po. Problemi është ajo që do gënajtë më shumë që të kry me dinjitet. E këtë tova. Me dinjitet, me skuadrë, jetë duke u ballafaqu se një nga të mirat e këtij europiane ishte që ne u ndeshëm me këto më të fortat. E kuptoj. Itali, Kroacia dhe po e mbyllëm mirë dhe në Spanjën është një ndihmë e madhe për këtë skuadër që është një skuadër e re dhe rezultatet me siguri do vinë edhe më mbrapa. E kuptoj. Janë 4-5 lojtarë nga 20 vjeç, 21, 22, mos them për Muçi 19.